Unë për vetë u gëzova shumë dhe merr mirë që u zhvillu një aktivitet të tillë. Një farë mënyre nuk shtjerët ajo, se kena departmente të ndryshme dhe secili department ka shumë material për me folë për to. Të marrë parasysh, për shembull, vi arkitekturës edhe është diçka pak më ndryshe prej pjesës ku merrna unë. Mendoj që është një eksperiencë shumë e mirë edhe që kam më bona është me mësu hala sa në material jetën ku më zhvillu komunikim, punë, qasje me njerëz. Çdo profesion tash të të pasë më shumë kontakte edhe me njoft njerëz të ri, po pse jo edhe marrë më kënaq me shoqëni. Që gjithë këto kolege, gjithë kjo ambient i mirë, inshallah veç me kalu mirë, unë e mendoj se po pres me fillu aktivitetin, edhe deri në nëntor i kena aktivitetet, Po, mjaft kena- shumë u kënaq me aktivitetet. Dhe mi kallzu nxënësave tjerë që dojnë marrë në UBT mundësit për bursa të ndryshme që më i marrë edhe mundësit e tyna për me shku jashtë, me studiu, exchange me Erasmus, do të thonë mendoj që shumë ndjenjë e mirë që mi kallzu për mundësit e tymve që i jap veç UBT-ja. Kur e kanë qenë qendra karrierës, një thirrje për një shkollë verore, kom apliku edhe më kanë pranu shumë, do më thonë mundësi e mirë edhe kur e kom pa, do më thonë shumica jena kun të UBT-s edhe shumë ke ndjenjë diçka shumë e veçantë, shumë ka pëlqyer. Normal, student lider, student ambasador. Unë po vetë bënime shumë excited se ku më kanë mundësi, unë e di arsye pse kom bashkangjitë UBT-s, po kam kanë mundësi që të të atë arsye më ja tregu edhe të kujna, edhe më ndihmu edhe të kujna me nis karrierën e vet. Si, të. Për si përparësina në UBT e kena që vetë se jena studenta mundem edhe me punu. Që të mësuesit nga tjerë të bëhet kemi ku në pozitë që sheh profesorët e tu, asistentët e tu, ndoshta është një lloj shtypje që ta jap ashtu universitetin, me thonë ok se ndoshta me punu hala më shumë, unë me përfundu që të dhe me përfundu këtë, do të thonë mendoj që është një prej arritjeve më të mira që mundesh me bë. Po, sot e ke pas një kolokvium. Shkoj? Ka kalu perfekt, pasi arrita me mësu, po ma e gëzu me isha për qëtë aktivitet, edhe e prita kështu, me gëzim erdha, edhe se prita mi bo për që ka të mira, edhe që ka staf ambasadori mirë. Ani, a jena gati?